Është koha tani për mysafirët në studio, të ftuar janë Nezmildin Sfaio, profesor i shkenca politike, mirëmbrëma, mirë se vini zot Sfaio. Mirë se gjete, kushtem. Po ashtu me ne është dhe Skënder Musa, avokat, mirëmbrëma dhe mirë se vini zoti Musa. Mirë se vetëm. Natyrisht do të flasim për atë që pritet të ndodhë nesër, seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës. Pritet e juaja zoti Sfaio në seancën e nesërme presni që të ketë konstituim të Kuvendit edhe pas atij qëndrimi që dha kryetari aktual i Kuvendit Xhemal Basha, që ka një pajtueshmëri për çështjen e zgjedhjes nën kryetarëve të Kuvendit përfshirë atë të komunitetit serb. Po, besoj që nuk ka më pas ndonjë problem. Edhe konstituimi i parlamentit edhe qeveria, besoj që nesër do të kryhen që të dyja, domethënë, dhe në mënyrë që festa e pavarësisë së Kosovës sa po bën 18 vjet apo? Po. 18 vjetori ku është një farë lloj maturimi si për persona fizik, si për kombët kur i mbushin 18 vjet janë moshë madhore në një mënyrë, edhe kështu që besoj që miratim i këtyre marrëveshjeve ndërkombëtare dhe i buxhetit dhe qeveria dhe parlamenti do të jenë të përfunduara kur do të festohet 18 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Pra, po lehtësoni si reflektim pjekuri të partive politike me këtë çështjen e dakordimit pajtueshmërisë për në kryetarët, se këto ishte dilema në fakt, të priste të kishte tjetër blokadë në Kuvendin e Kosovës. Jo, po mendoj shikoni, asnjëra nga partitë politike nuk ka shpreh disrespekt ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese, sado që këto vendimet e gjykatës kushtetuese kanë qenë diskutabile, dhe për mua është edhe vendimi i fundit është shumë diskutabil, për më thonë që është i gabuar, por prapse prap tashna ky është mekanizmi, domethënë gjykatës kushtetuese me shumicë votash vendosin edhe pse njëri mundet me qenë më i mëshëm se sa 6 tjerë. Edhe unë për mendimin tim, përvoja edhe profesionalizmi edhe etika, integriteti personal i atij gjykatësit që ka votuar kundër këtij vendimi, karshim me ata të tjerët, është e pakrahasueshme. Domethënë, pikërisht unë më shumë i besoj atij gjykatësi se sa që i besoj të tjerëve, por ky është mekanizëm, dhe duhet të respektohet. Tani na duhet për me si shtet ligjor, me respektu vendimet e një institucionit më të lartë të drejtësisë, dhe këtë e kanë bërë edhe partitë politike deri më tani, dhe besoj që edhe nesër vetëvendosja do ta bëjë, siç e tha edhe ish kryetari i Parlamentit të Kosovës, që edhe nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje, tashmë ky është një vendim që do ta zbatoj. Po natyrisht. Zoti Musa, pritet e juaja për seancën e nesërme konstituive dhe për këtë dakordimin me subjekteve politike për çështjen e nënkryetarëve që të votohen në pako. Po nesër nuk ka asnjë pengesë që të formohet të konstituohet Kuvendi i Republikës Kosovës dhe as pengesa që të formohet qeveria e Kosovës. Sa i përket dakordimit për nënkryetarët që të votohet në pako, me të drejtën është pozitive, për shkak që nuk ka nevojë me pas blokada, dhe problemet edhe në të kalumen nuk i kanë shkaktuar partitë opozitare, por i ka shkaktuar vetë partia që ka fituar shumicën, dhe tash si duket është e kënaqur me rezultatin që ka fituar, dhe është pajtuar që të shkohet në pako. Vendimi i gjykatës kushtetuese është i qartë, është i zbatueshëm, mundet më diskutu se cili akt që është demokratik, është vërtet që ashtu si tha Nexhi vendoset me shumicë të votave, dhe ata vendimi që i merr shumicën e votave, ajo është valid dhe vlen, pavarësisht se kush ka pas në aspektin politik dhe juridik të drejtë. Po, disa muaj blokad u bën në Kuvendin e Kosovës pikërisht për çështjen e nënkryetarëve. Po. Sër, zoti Musa, ky dakordim tash ka
ka mundur të bëhet edhe atëherë? Është një lloj kamuflimi tash që po bëhet apo çfarë është? Është nonsens në aspektin, po flas nga këndvështrimi Juridik, natyrisht. Juridik dhe i rregullimeve shtetërore. Është shumë e rrallë që partitë që janë në pushtet bojnë obstruksionin në formimin e institucioneve, siç ka ndodhur në zgjedhjet e fundit në Kosovë. Pikërisht partia që ka fituar shumicën ka bërë obstruksione në zgjedhjen e kryesisë kuvendit, në fillimisht edhe të kryetarit të kuvendit për shkak të refuzimit të koalicioneve dhe pastaj zgjedhjes nën-kryetarëve. Ka qenë pa kuptim të edhe atëherë që nën-kryetarët të ndahen në nën-kryetarët të pakicave dhe të shumicës, sepse s'ka pas nevojë asnjëherë që kjo të ndodhë. Gjithashtu edhe Kushtetuta ka qenë e qartë se nën-kryetari që vjen nga rrota e minoriteteve përcakton partia që ka shumicën. Musa, a e vrejtet, a e pat edhe deklaratën e zotit Dimal Basha kur tha që kjo ide, kjo nisme erdhi nga komunitetet jo shumicë? Nga komunitetet jo shumicë, nëse ka nga komunitetet jo shumicë, ka nga partitë e minoriteteve. Mirë po, kjo ide ka mujtë me ardhë atëherë, dhe kjo ka qenë strategji e partisë që ka fitu shumicën, sepse nuk po e di cila parti e ka propozu, po nëse kam propozu partitë e minoriteteve turke, bosnjake, rome, shkadika, atëherë propozimi ka shku në një derivative nga vetëvendosjat e partitë e minoriteteve, sepse ka qenë interes i tyre që të mos bëhet blokimi i kuvendit dhe formimi i qeverisë, duke marrë parasysh që pas formimit të qeverisë, është edhe koha për formimin e po banë edhe për zgjedhjen e presidentit të vendit. Zbaju, pajtoheni me këtë qëndrim? Jo, vetëm për atë që Kushtetuta thotë që partia më madhe në rastet e minoriteteve, mendoj këtu në Kushtetutë nuk thuhet, përse thuhet që kanë ditë Kushtetutë bërësi me thonë që kryetari i parlamentit takon partisë më të madhe. Ka mujtë me thonë edhe në radhët e minoriteteve të takon partisë më të madhe. Por nuk e ka thonë. Komentare sa rënë dispozitën e Kushtetutës. Po komentari ka bëhen Vrasoni që e s'ka lidhje me Kushtetutën, po mendoj prandaj pikërisht po flasim për këtë. Kushtetuta nuk e ka përcaktuar se a do të jetë i partisë shumica. Ideja vetë është sipas saj logjike, nëse atëherë nën-kryetari nga radhët e minoriteteve jo serbe, jo shumicë, gjithmonë do t'i takonte komunitetit bosnjak, me propozu se ata kanë më shumë të deputet. Ata kanë me rotacion. Po ata sepse bojnë me marrëveshje, po mendoj edhe kjo është krejt në rregull, por domethënë nuk është të thonë që me qenë ai partisë më të madhe, po sidoqoftë tash ashtu e ka vendosur gjykata. Po i dim që qëndrimet që ka pasur vendosje për kandidaturën nga lista serbe për deputet të kuvendit. Problemi a është kjo kamuflim pra, duke thënë që ishte inicim nga komunitetet jo shumicë? Po s'ka rëndësi tani e kryesori ka pranu, domethënë kush e ka pranu? Po e kanë pranu, domethënë që me shku më zgjedh dhe nuk është interesi i vetëvendosjes me shty, po mendoj konstituimin e institucioneve, kështu që ajo tash duhet me ka përdi vendimin e gjykatës kushtetuese dhe sigurisht që do ta bëj, edhe mirë është që e bën tani. Nuk ja vlen Bora Qeran që më morë me atë cikrim karshi, po mendoj rëndësisë që ka konstituimi i parlamentit dhe bërja e qeverisë. Kushtimisht, a i bie dorëzim? Po, ti s'ki çfarë pa dorëzu vendimit gjykatës. Realisht, kjo kuptohet që aja platformë, aja s'ka i ka thonë opinionin që lista serbe është parti antishtetror dhe gjitha ato epitetesh që ka pas, është një lloj dorëzimi mirë, po pajtonave vërsojnë që është ma mirë që ndorëzu dhe ecim përpara se me lidhë çyken edhe me lanë institucionet pa kriju. Kanë kalu afer 2 vite pa formu institucionet qeveritare, këtë janë maj 3 pashtë zgjedhje dhe me bloku dhe tash me shku në 4 pashtë zgjedhje, nuk besoj që e bënë as buxheti, por as qytetarët janë zhgënjyme dhe nuk dalin zgjedhje.
Ta është të shumë se se kanë me zhjellë çështjen e presidentit, a janë të interesuar për çështjen e presidentit, pasi që dihet se është tepër e rëndësishme aprovimi i ligjit për buzhetin e marrëveshjeve ndërkombëtare dhe gjitha këto nuk presin teket e partive politike të Kosovës, janë çështje shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik dhe stabilitetin e vendit. Dhe me të drejtën e kom prit mirë që nesër mundu me pas qeveri të re, pavarësisht se kur do t'jenë s'u kanë interesuar emrat, por vetëm të këtë institucion edhe të kryen bile obligimet elementare që janë të rëndësishme për funksionalizimin e institucioneve shtetërore dhe të aprovohen ato marrëveshje ndërkombëtare që janë të rëndësishme. Zbajo, a mund të ketë ndonjë befasi apo mund të merret si fakt i kryer që nesër mund të ketë konstituent të kuvendit? Jo, nuk e besoj. Besoj që du të marrim si fakt të kryer, nëse zbot në internet, kishte në internet sonte, Zbajo, nuk di nëse e ke ndjerë, apo jo, por kishte internet. Jo, nuk e kam ndjerë, po si të qoftë, domethënë, nëse çdo gjë shkon është sozet normale, besoj që nëse do të jetë një punë e përfunduar. Dhe Albin Agjiu pritet të jetë kandidate për kryetare të kuvendit. Po, pritet dhe Musa Zbajo. Pritet të jetë kandidate dhe pritet të zgjedhet. Për shkak se tash është shumica për me zgjedhë kryetarët të kuvendit dhe nuk ka pengesa sa i përket numrave. Zbajo, presni që Zoti Agjiu bëhet. Po, besoj që Albini do ta çojë çykën e vet deri në fund. Po, patjetër. Konfirmoj. Do ta konfirmoj. Domethënë, dhe kështu që nuk ka ndonjë të lashën në këtë drejtim. Të lashja tek mund të sfida më e madhe, po mendoj tani do të jetë zgjedhja e presidentit të Kosovës dhe të shohim se si do të kalohet ajo sfidë. A është dhe ky një sinjal se ky dakordem i sotëm mund të çojë edhe një dakordem tjetër edhe për çështjen e presidentes së re, apo mund të ketë situatë tjetër, zoti Zbajo, cila është analiza juaj? Jo, besoj që ajo është një çështje më delikate dhe do të nevojitet një po mendoj konsensus mes subjekteve politike mes qeverisë edhe opozitës. Tani a do të shtyhen shumë a pak, nuk muj me parashiku, po mirë kish me qenë që mës me zgatë shumë muhabetin, me gjithë sa i muhabet fillon me njëherë masi që të formohet qeveria dhe të aprovohen buxheti dhe ligjet për marrëveshje ndërkombëtare, me njëherë të shtrohet në renditjes edhe zgjedhja e presidentit apo presidentes dhe aty do të kemi tani do të shohim se cila lojë politike do të zhvillohet. Dhe zonja Osmani ka pasur disa takime me liderët opozitës. A ishin ato një lloj sinjali se mund të ketë një vot për të apo jo? Nuk e di, megjithëse nuk e besoj, po mendoj ma para jemi prirur që domethënë opozita do ta propozojë dikën për president edhe shumica ta votoj atë. Kështu që në këtë situatë, domethënë çfarë ndodhet, unë gjasat më të mëdha parashoh Lumir Abdigjikut, për shkakun që me votat e LDK-s dhe të partisë në pushtet mund të zgjidhet presidenti dhe Albin Kurtit shumë i konvenon Lumiri se sa Vjosa, kështu që kjo është një prandaj mendoj që ka më shumë gjasa. Një alternativë që mund të jetë realitet. Po, sepse për shkak do të kërkohet nëse kërkohet konsensusi, nëse ta nuk e japin për shkak për Vjosën dhe kërkohet propozimi, atëherë ai mund të jetë propozimi i LDK-s për shkak, mund të jetë Lumiri, siç mund të jetë ndoshta edhe Bedriu propozimi i PDK-s, dhe tani varet se kush i levërdis më shumë. Dhe thoni që vendosës i levërdis më shumë, i konon më shumë që Abdigjiku të jetë president.
Vetëvendos në këtë rast nuk vetëvendos, vetët një njeri vetëm, vetët Albin Kurti. Edhe ai mendoj që i konvenon shumë ma shumë, sepse nëse Vjosa do t'jetë presidente, ka me pas një konflikt të pashmangshëm në mes Vjosas edhe Albinit për shkakun që Vjosa mos se ka nevojën e partive politike për mori zgjedhje, sepse mandati i saj fundit, edhe ajo nuk është e re dhe ambicioze edhe ka ambicin më marrë me politike dhe mas ta kryen mandatin e dytë, kështu që ajo në këtë rast mënyra për me bo politike, për me kërku, me kriju një start të fuqishëm politik, pas kryes e mandatit të dytë, gjatë këtij mandatit do t'i qeponte Albin Kurtit në maksimum, dhe ajo duke qenë nga pozita presidentes mund t'a godas në shumë drejtime. Po për shembull, mas pari kontaktet që i ka me partnerët ndërkombëtar, me alat të Kosovës, pastaj duke pasur parasysh që ajo, si më thonë, ditë vardiset politikisht shumë ma mirë se sa Albin Kurti, edhe mund t'i shkaktoj telashe, jo vetëm Albinit, po dhe vetë Kosovës, duke i shkaktu telashe Albinit, në anën tjetër edhe brenda duke emëruar për shembull kryeprokurorin e tjerë institucionet rëndësishme, gjykatës e tjerë, mundet që të tankohen me aqu ministrat, me aqu në burg, se sigurisht nuk ma mërmene që ka do njës për jasoj që ka pas ministrat mandatën e kalun, nuk e besoj që shumë atë mirë kom i zgjedhë edhe këtë mandat edhe ka me pas telashën, sistemi i drejtësisë vazhdimisht mundet me pas telashën. Shikoni, për shembull, ju të gjithë kemi, u faktën unë, se disa kanë kundërshtu, për shembull ndërtimin e urës në Mitrovica, por në fakt edhe ka qenë një hap shumë pozitiv, me çfarë Albini ka poentu, por në fakti është që ura është një e shtremt, e ult, edhe është e vogël, edhe e shtrejt. Domethënë katër mungesa me cilën një prokuror normal ishte do të më marrë me këtë çështje. Edhe merret me siguri. Domethënë kjo. Por këto se përket të falë në kushtrim, desha ta shpjegoj, domethënë për këto pashmangshmërinë e një konfliktit mes Vjosës dhe Albinit në të ardhmen, prandaj Albini ka më mirë, domethënë me kput për to tani, domethënë edhe me fillu ato sa më parë se sa me fillu domethënë Vjosa atine. Kur kam qenë student, kryetari i konferencës universitare, në atë kohë Azem Vllasi ka qenë lideri politik i Kosovës. Edhe një televizion e Beogradit atëherë më pati intervistuar, më tha, a po vepron nacionalizmin këtu në Kosovë? Unë thash po. Thash po vepron, thash nacionalizmi sërb, pe turbullon situatën. Tha, nacionalizmi shqiptar, tha, a egziston? Thash, egziston, po është pasiv, thash. Ai që është aktiv aktualisht, viti 97 është nacionalizmi sërb. Dhe të nesërmën, në rektorat, mëngjes, po thojnë, hajde se ka ardhur Azem Vllasi, po do me folë me ty, me taku. Dhe atyri u futan, ishte në zyre të rektorit, dhe i tha rektorit, tha që pozicioni ti ka qenë funksioni parë politik i imi, edhe i serios, dhe tha të lutë ma, mund është me në liru, po më dhe me në lonë në zyre, me bisedu na si dy kryetar, po më dhe sa ishtë kryetari i komitetit, lideri faktike, so së donë që isha kryetari i studentve. Dhe më tha që ti i shprej gabim, se ke thonë situata po shkon po përkësohet. E më ndonte sikur e kam thonë për shkak të mos njohjes së gjuhës, ose po pikërisht për këtë, pse po ndërlidhin çështën e presidentit. Se po du me lidh me këtë sepse pranë. minutat po ecin. Po. Dhe
kur thash që po vepron, është aktiv nacionalizmi sërb, nuk mendova në Draža Mihajlovićin e vdekur, po në Miloševićin e gjallë. Tha po ne po mundohemi që mi spjegue këtyne, domethënë kroatëve, slovenëve, bosnjakëve tjerë në federat, aty që na peqetësojmë gjendjen, që nuk jemi duke, ka të qetëson gjendjen kur ai vjen të trubullan. Kështu që ai të ka shpoll ty luftë, ti dush gjë më mirë që mund shme bo, është me shpoll të luft, me pranu luftën, dhe jo me u shmong këti konflikte, sepse herët e vonë, ai... Konflikte të shpërtaj, këtu dëni të delmi. Po, herët e vonë, ai ka më të si, dhe ai ka përfundu që... Zidjen për qështën e presidentit. Asë vlasi u fundburë nga Miloševići. Këto që tha profesori është interesant. Mund të jetë zgjidhje më mirë për Albin Kurtin dhe për Lomir Abdigjikun, të pas parasysh se edhe në kuvendin e LDK-s e ka marrë shumë i zvogël, ndoshta është edhe interesum, mirë po në mes këtyre dy figurave dhe interesave të Kosovës në raport edhe me vendorët edhe me ndërkombëtarët, padyshim që Vjosa ka ndërtu ura bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me shumë faktorë brenda Bashkimit Evropian. Nuk ka rrit krijura bashkëpunimi me opozitën për me i siguru votat, ato e ka pak problem. Mirë po mendoj se... Ta keme zotin Abdigiku duke atmosferë të jetë ngra? Duke atmosferë këta kam pasë, kanë e doj misie, ndoshta kanë ndonjë lidhje më të fortë shoqërore në mes vete apo miqësore. Mirë po nuk kanë asë raport është asë besimi reciprok që t'ja besojnë edhe një mandat partitë e opozicës, as më pak nëse kanë interes të marrin vetë vendin e presidentit dhe nëse kanë ndonjë ofertë nga zoti Kurti, sepse pajtona me negjen që tha ato edhe në gjitha partitë, po pyetet vetëm lideri, nuk po pyeten këshillat drejtuese apo ato organet e partive, po vetëm liderët. Presidenti nuk mund zgjidhet edhe pa bashkëpunim me opozitën, as në këtë rast dhe për me ofru ndonjë zgjidhje nëse Albin Kurti është interesuar si lider i partisë fituese, duhet bëj konsensus. Konsensusi më i afërt është natyrshëm është me lidhjen demokratike të Kosovës. Dhe në aspektin politik mendoj që shumë më i dëgjueshëm për Albin Kurtin mund me qenë Lomir Abdigiku se sa Vjosa Osmani. Ose po pajtonin për zotin Abdigiku. Ose Bedri Hamza. Ose sa i përket Bedri Hamza nuk besoj që ka ambicje për president, mirë po ambicjet lindin, se është një funksion shumë e rëndësishëm në aspektin edhe në aspektin e pozicës dhe të autoritetit, sepse kompetenca ekzekutive këtu nuk ka më tepër rreth politikës jashtme, mirë po gjitha marrëveshjet edhe presidentit edhe kryeministrit në Kosovë përfundojnë në kuvend. Por nuk do të harruar faktin se mundon me hasë edhe në ngërç, edhe pse është vrejt nga ona e Kurtit që një përpjekje për të larguar nga Vjosa Osmani dhe duke deklaruar vazhdimisht se të shumë votat për president nuk i kemi dhe duhet marrëveshje ose kompromis. Dhe kjo tregon që edhe Kurti e ka domen ndoshta dhe me bën ndonjë kompromis ose koalicion sa i përket pozitë të presidentit me ndonjë parti opozitare. Mirë, jemi në 2-3 minutat e fundit dhe dua të diskutoj për atë që po ndodh në Hag, zoti Musa, me që ju kemi këtu dhe jurist, dua ta diskutojmë fillimisht kërkesën që bëri prokuroria e Hagës kundrejt zyra e prokurorit të specializuar që të ketë dënim prej 180 viteve burgim për shkretet të UÇK-s. Si e pat fillimisht këtë kërkesë të prokurorisë? Kjo ka një kërkesë e jashtëligjshme nëse kjo prokurori është e Kosovës, të paktën në aspektin legjislativ dhe legal, është e Kosovës, thuhet që është e Kosovës, edhe ligji Kodi i procedurës penale nuk e parasheh kompetencën e prokurorit që të propozojë dënim. Ata që vendosin lidhur me dënimet dhe sanksionet penale janë trupet gjyqësore dhe kolegjat. Gjithashtu prokuroria që paraqiti
kërkesën për dënim ke pasartë, se ta 45 vite në bazë të veprimeve individuale, në sistemin kontinental anglosaksone në mënyrë të veçantë në Britani të Madhe parashihen propozimi i dënimeve edhe në këtë formë, nëse janë 50 rreth apo një grupi të akuzuarve, propozohet një dënim si dënim unik dhe pasaj nëse ata shpallën fajtor në bazë të veprimeve dhe përgjegjësive individuale mund të shqiptohet një sankcion. Është një praktik në gjitha prokurit e Evropës, edhe të Kosovës, edhe të vendeve të rajonit, kur prokurorët ndihen jo të kënaqur me prova, nuk janë të sigurt se kanë arrit me argumentu ato që kanë shkruar në akt akuzë, sepse gjithçka që shkruhet në akt akuzë do të ketë provë materiale që e dëshmon e vërteton se ajo shkruar në akt akuzë është e vërtetë dhe ka prova për me bindë një kolegj apo një trup gjykues të pavarur. Shkojnë me propozimet të dënimeve. Mirë, po pa më marrë parasysh të akuzuarit dhe mbrojtësit, do të marrin parasysh të gjitha provat e shpalosura dhe të analizojnë qysh nga nesër, nëse fillon, më duket nesër. Nesër do të nisë fjala përfundimtare e mbrojtjes. Fjallës përmëtare të mbrojtjes, të analizoj dhe të kundërshtoj pretendimet e prokurisë, sepse Kodi i Procedurës Penale i Kosovës dhe ligji për ndomat e specializuara lejon komentimin e fjallëve përfundimtare të prokurorëve dhe të palëve të dëmtuara, do t'i komentojnë të gjitha ato. Nuk ka qenë vetëm dënimi, ka qenë edhe si është marrë si rrethon, si akt kriminal, edhe deklarimi i thoqet se ka qenë njëri ndër themelues të parë të që ky së bashku me Ademian Sharin, është marrë si akt kriminal edhe çështja e zgjedhjes lider i thoqet në Rambuje. Dhe këto, me thonë drejtën të çështja e zgjedhjes lider i ekipit për bisedime në Rambuje nuk mund të konsiderohet as në një vepër tjetër penale që karakterisht shumë më të lehtë, jo krime lufte. Është thonë që janë vrarë 100 persona, mirë po nuk ka thonë kush janë ata që janë vrarë dhe kush i ka vrarë. A ishte komek konstatimi i sotëm i prokurorisë zoti Musa kur tha që Thaçi dhe të tjerët kanë mashtruar ndërkombëtarët konkretisht për dëshmit që i dhanë edhe Wesley Clark dhe James Rubit? Kjo është pakënaqësia e prokurisë kur dështon me argumentu gjithçka që kanë thonë. Dhe tash ata kanë me siguri nuk e kanë prit dëshminë e Rubinit, Clarkut dhe të Hillit në mënyrë as faktike dhe as bindse dhe as të provuar, dhe nuk kam prit që ata do të jenë një asaj mirë të situatës në Kosovë edhe gjatë periudhës së luftës, edhe në periudhën e pas luftës, dhe në fakt që nga marrëveshja e Rambujes, lufta ka qenë mes NATO-s dhe Serbisë dhe ndërtimi institucioneve bo komplet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në Kosovë. Nuk do të me harroni fakt në drejtësi është tepër e rëndësishme kush e ka pas pushtetin faktik nga qershori i vitit 1999. Pushtetin faktik e ka pasur Miku dhe Kfori. Asnjë vrasje që ka ndodhur gjatë asaj periudhe kohore nuk mund të atribuohet me njëherë ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, sepse përgjes për sundim të ligjit ka qenë Miku dhe Kfori dy atë bashkë, që nga momenti i vendosjes së tyre, sepse në atë periudhë kohore, Miku ka nxjerrë rregullore që është qeveria e Bujar Bukushit, është qeveria e përkohshme dhe kompetencat kanë kalu të Miku. Mirë po, aja që është një element që kanë bo përpjekje të madhe me vërtetu ka qenë hierarkia institucionale dhe kanë bo përpjekje me jo shmang elementit se nuk po gjykohet ushtria shqiptare e Kosovës. Por individet. Mirë po, aq dopte ka parasit prokuroria këtë çështje, saqë nuk ka qenë gjendje me dallu shtabin e përgjithshëm prej UÇK-s. Dhe me këtë fjalë përmëtare kaq dopte dhe kaq mund të them edhe të paargumentume, me një mbrojtje të mirë mund të kalohet lehtësisht në një vendim që presin edhe qytetarët e Kosovës dhe gjithë ata që përcjellin këtë proces. Spaiu, a u bëhet drejtësi në hak, a politikë në hak? Spari, dhe më thonë, jo, tash
do drejtësia, po vetë formimi i gjykatës speciale ka qenë akt politik. Po, me vendime politike se. Dhe tash një gjë duhet ta kemi parasysh që fakti që prokuroria ka propozuar 180 vjet burg, kjo nuk do të thonë që nesër pas nesër gjykata me marrë vendim me dhënë pafajësi. Kjo është shumë e lehtë, po mendoj mundet me ndodh, ose mundet me ndodh që me jep dënime ma të vogla se aq. Domethënë një gjë dim që ma shumë se aq nuk ndodh. S'ka drejt, pa nevojësisht me sharu. Në atë periudhë kohore u zbatohet ligji penal i Kosovës, i Krajinës Autonome të Kosovës, socialist KSAK-s që ka qenë, dhe ligji penal i Jugosllavisë. Me ligjin penal të Jugosllavisë dënimi me burg maksimal që mund shqiptohet është 15 vite. Dënimi me vdekje nuk ekzekutohet më në Evropë, se në rast se ka qenë shqiptuar dënimi me vdekje, Gjykata Supreme e RSF-s ka pas drejt që dënimi me vdekje ta kthej në dënim prej 20 viteve. Kështu që dënimi maksimal që mund shqiptohet në gjykata është 15 vite, dhe për ata janë prish vendimin nga gjykata e apelit për këta të dënuarit. Kështu që plus asaj, domethënë aty është edhe gjykata e apelit, domethënë në rast që mund të mankue prokuria, mund të mankue edhe këta të akuzuarit, po aty është edhe gjykata kushtetuese madje. Domethënë në degë gjykatës kushtetuese është nuk e di ka edhe Supremi. Domethënë janë 4 instanca të gjykatave që mundet më përballë pavarësisht se cili do të jetë vendimi i shkallës së parë. Por një gjë besoj në gjithë këto instanca, duke marrë parasysh që aty mbrojtës të akuzuarve janë avokatët më të mirë në botë. Na shteti i Kosovës ka marrë vendim që është një farë shkelje barazisë kushtetuese me qytetarë tjerë, se nëse Skënderi bën një vepër penale edhe s'ka parë me pagu avokatin, këtia caktoj një avokat. Po më dojtë cilin do. Po jo, si të thënë zgjedhët cilin po dënë avokatin më të mirë në Kosovë, avokatin më të mirë në botë, po në këtë rast, shteti Kosovës ja ka mundësu me zgjedhë avokatin më të mirë në botë, dhe kjo kosto sa mora vesh ka shku dejnë 35 milion euro. E 35 milion euro që bjenë që gjdo qytetari Kosovës i ka pagu ka 20 euro për mbrojtjen e të akuzuarve, edhe me një mbrojtje t'il, do më thonë, është e pamundun që nëse janë pa fajshëm më dënu. Me një mbrojtje t'il mundet me koni fajshëm e mos më dënu, po jo me koni i pa fajshëm e me u dënu. Tash në mbetet me pa, do më thonë, se cila për këtyre instancave që shka me... po gjykohet u qikoja në Hag, apo jo? Unë mendoj jo. Shiko, në skund, do më thonë, në program UQK-s, asë në betimin e ushtarët UQK-s, nuk ka thonë që na do të shkelim ligjet e luftës. Të kërkush se ka thonë. është dërmorja përbashkë kriminale, sot ka thonë prokurori që këta kanë kry krime luftës sepse kanë marrë pjesë në emrimin e komandantëve. Dhe prandaj kanë kry veprën penale në dërmarrje përbashkë kriminale. Dërmarrje përbashkë kriminale për llogarisin UQK-n. Po, që kur gjykot një organizat, gjykot në bazë programit. A kur, dhe më dhe kjo ishte një organizat, dërsa kur gjykohen individet, gjykohen në bazë veprave. Dhe këtu, do më thonë, gjithë qeshtja është këta 4 të akuzuar e kanë shkelur ligjin e luftës apo nuk e kanë shkelur. Detyra avokatëve që me thonë që nuk e kanë shkel me bind trupin gjykues që nuk e kanë shkel, edhe detyra e prokurisë me dëshmue që ta kanë shkel ligjin e luftës. Kështu që nuk po bëhet fjalë tue, a ka qenë një organizatë, se organizata nuk mund të dënohet në bazë të veprimeve që i kanë bo individ, do më thonë, të asoj organizate. Nëse ai nuk ka qenë program, për shembull, ndryshe konë, për shembull, kur dënuë nacizmi,
aty se ata kanë pas program zhdukjen e qifutve. Edhe ajo vetë si qëllim ka qenë kriminal. Apo tentohet rishkrimi i historisë, krijohet narrativ se UÇK-ja ka krijuar krime. Shiko, historia veç u rishkru, shumë nga librat që i kanë shkru, madje edhe këta i kanë mohu vetë, kanë thonë jo kemi bo propagandë, kemi bo masanenaj, a po thëtë unë si më konë komandant, ta po thonë jo i e konë komandant, prandaj gjykata ka qitë në shesh shumë gjonat të cilat në opinion publik kanë qenë ndryshe të treguara dhe ndryshe kanë dalë. Tash, ajo çfarë meritore, merret ajo që është thonë para gjykatës. Jo që ka e livdue, po mendoj në për libra, gazeta e tjerë. Po edhe këto dëshmi në libra, gazeta, zoti Musa? Në libra? Çfarë prokuroria thoya? Jo, sa i përket librave dhe mjeteve propagandistike, natyrisht prokurorët i lexojnë, mirë po nuk paraqisin prova. Nuk paraqisin prova në aspektin propagandistik që kanë bërë mas periudhës së luftës autorë të ndryshëm të librave. Fakt ato nuk janë pjesë e historisë, librat që nuk janë të aprovuara nga Akademia e Shkencave dhe kadetrat e historisë. Mirë po sa i përket çështjes të UÇK-s, fjala ndërmarrje për bashkë kriminale është jashtëzakonisht e pa vend dhe është e keqe, për shkak se e përfshin ndërmarrja përbashkë, cilën ndërmarrje të përbashkët kanë udhëhequr njerëzit e shtabit të përgjithshëm. Dhe sa i përket fjalës që tha Nexhi, janë avokat më të mirë. Përveç asaj, është shumë lehtë është me mbrojt të pafajshmin, me shpat pafajshëm, këtë rast për shkak se ata nuk janë duke akuzuar se kanë vrarë vetë personalisht. Po as që ka dhënë urdhra, po për shkak që sipas prokurorëve ata kanë pas autoritet dhe mundësi me ndalu krimet, çka është e pamundshme me vërtetuar një prokurori që zyrtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ose qofshin komandant zona, ose në komandantet togëve, nuk kanë pas mundësi me kontrollu njësitë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe kjo faktohet, besoj që nuk është e lehtë më faktu asnjë sen në gjykata. Mirë po është me këta avokatë dhe unë besoj nesër që ka me koni një betejë shumë e ashpër, edhe në komentimin e fjalëve provimtare të mbrojtjes, po në shpalimin e provave. Dëshmitarët e mbrojtjes kanë qenë jashtëzakonisht më të fortë se dëshmitarët e prokurorisë. Dhe presni akt gjykim? Unë pres akt gjykim liru sepse nuk më shpallën fajtor këta njerëz me prova të shtetit armik. Kosova dhe Serbia kanë qenë luftë, dhe edhe sikur Serbia të ishte shtet demokratik, jo Serbia me Miloševićit dhe Aleksandar Vučićit, nuk mund të besohet në një proces gjyqësor prova që i dorëzon pala armike. Shiko, këse përket provave të shtetit armik, për shumë kërë në gjykun hog këta Miloševićit dhe kompanije, janë gjykun në bas dëshmive që i kanë dhonë Halit Berani, krimet janë kryer, krimet janë kryer në Kroaci, janë kryer në Kroaci, në Bosnë dhe në Kosovë. Dhe provat janë dhonë prej Kosovë, Kroaci... Normal, po mëndoj, problemi është sa janë të besushme dhe sa ju beson gjykata, dhe më thonë aty në prova. Do të kemi një tjetër diskutim për çështjen e specialit. Falenderoj shumë zoti Spahiu për pjesëmarrjen në informatë. Gjithë mirë. Dhe Musa po ashtu të falenderoj shumë. Në bashkëpues këtë mbyllim këtë edicion. Bashkë jemi nesër natën e mirë, mirëmbëngjes.